kapja për librin e Allahut subhanahu wa taala dhe personetin e tij. Libra e Allahut subhanahu wa taala të uzon në rrugën e drejtë. Dihet Kur'ani është libër e cilja uzon në rrugën e drejtë. Praktikimi e sunetit alo ma shumë e largon iblisin dhe shejtanin. Alo ma shumë. Ne edhimi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka treguan praktikisht e ka bo një vijë e ka bo. Ka thonë kjo është rruga e drejtë. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kjo është rruga e drejtë. Ndjek në këtë rrugë. Dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në anën e majtë dhe në anën e djathtë ka bo vija. Ka thonë në këto vende ka njerëzit që ka thirin në këto rruga, në këtë rrugë, thirin në këto rrugica. Dhe kjo është përfundimi i tinve. Se rruga e vërtet dihet, edhe ai i cili e pason Kur'anin dhe Sunetin e largon shejtanin. E largon ndikimin e shejtanit. Pse? Sepse sikur hadith që transmetohet, cilin e transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu, ku thet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kur pasardhësi i Ademit e bën kur e lexon sejdën dhe e bën sejdën, atëherë shejtani largohet prej tij. Dhe ja nis me çajtët. Mu është urdhnu mua me bë sejdë, e refuzova. Ju është urdhnu pasardhësi i Ademit dhe e bani sejdën, do ta fitoje xhenetin dhe unë do ta fitoj xhehenemin. Pse u largova dhe e refuzova sejdën. Edhe njeriu i cili është më tepër me ibadet, dije se sa më tepër e largon vetëm shejtanin. Do thon puna e dytë, kapja për librin e Allahut subhanahu wa taala dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, ai i cili e praktikon sunetin, dije se nuk ka send më të rënd për shejtanin. Praktikimi i sunetit nuk ka send më të rënd në praktikimin e sunetit. Ai i cili e praktikon sunetin ashtu siç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porosit, dije se e largon më njëherë shejtanin. E largon gjinin më njëherë. Nuk mundet mi bë asend. Mirë po, nëse nuk e praktikon, dije se do zgjat e puna. Zgat puna shumë e këtij personit.